të respektuar shikues të televizionit Dielli, në intervistën e sot me keni rastin të dëgjoni bashkëbisedimin me drejtorin e Agjencisë për Ndihmë Juridike Falas, drejtorin Ramadan Gashi. Sot i drejtor, mirë se vini në valet e televizionit Dielli. Mirë se gjeni, faleminderit. Duke qenë se jeni burgosur politik i viteve të 80-ta, pastaj luftëtar i ushtrisë Shlirimtare të Kosovës, pas tufte kryetar komune i Skënderajt, çka mund të na thoni fillimisht për aktivitetin tuaj gjatë grupeve ilegale, duke qenë se edhe jemi në vigjilje të protestave të vitit 81? Ngjarjet e të tanishës mendoj se janë ngjarje të rastësisht të veçantë në rrugtimin tonë për Republikën e Kosovës dhe për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, në të cilat është marrë një mobilizim masiv i studentëve dhe i popullatës në tërësi, i klasës punëtore dhe nxënësve, dhe është shprehur në formë demonstrate, proteste, revolte, dhe është kërku që vërtet Kosova të bëhet Republikë e barabartë në kohatet Federatës Jugoslavisë atëherë. Realisht në atë kohë ishte gjendja në, sidomos në mesin e studentëve, shumë elektrizuar në kuptim të zgjimit për të ndërmarrë diçka për arsye se vërtet shiheshin mosbarazi të shumta krahasuar me shokët studentëve për njësi tjera dhe ishte plot grupe të cilat realisht vepronin në këtë drejtim, mandej kishte literaturë cila ishte prezente në duart e studentëve dhe frymëzonte për të, dhe vërtet u kurorëzua me një demonstratë 19 dhe 26 mars të prillit, por çka është më e rëndësishme, këto protesta dhe manifestimi i tyre është reflektu për çdo vit dhe ka sjell deri te mobilizimi dhe vetëdijësimi i popullatës se diçka duhet ndërmarrë për të realizuar qëllimin përfundimtar dhe ka qenë një nga shtyllësit kryesor edhe drejt formimit të ushtrisë shlirimtare të Kosovës dhe mendojmë se është një hallë shumë e rëndësishme e cila ka ndikuar në përshpejtimin e ushtrisë shlirimtare të Kosovës, shfaqjen në skenë, vërën e luftës dhe natyrisht lirinë e Kosovës dhe tash edhe Republikën e Kosovës. Shumica nga ju edhe ishit të burgosur politik me dënime tuaja kapitale, një ndërta ishit edhe ju? Po, ishte në të vërtet ishin kapitale, se ne ishim, në shumica ishim pjesmarës demonstratave dhe për pjesmarin demonstrata me shëdënim bi 5 vjet, për 5-15. Dhe, po, të ishim vërtet dënime kapitale, kemi vujtur ato dënime dhe realisht përvoja në borë ka qenë përvoj i cila neve nga ka skalit për të vepruar ma tukje. Drejtor, mund të na flisni një shkurtimisht për historikun e Agjencisë për Ndihmë Juridike Falas për shikuesit e televizionit Dielli? Ndihma Juridike Falas është kategori kushtetuese. Kushtetuta parashet si obligim të shtetit për të ofruar për qytetarët e vetë. Dhe fillimisht pas lufte është ofruar nga projekte të ndryshme të Agjencionit Evropian për Ndërtim dhe Zhvillim dhe në vitin 2006 kur është formuar Komisioni për Ndihmë Juridike Falas atëherë me vendim të krye administratorit dhe më vonë në vitin 2012 është themelu Agjencioni për Ndihmë Juridike Falas nga Kuvendi i Kosovës, është agjencion që i përgjigjet Kuvendit të Kosovës. Ndihmën Juridike Falas e marrën të gjithë qytetarët që i plotësojnë kriteret të cilat i parashë ligjit dhe ofrohen përmes Agjencionit për Ndihmë Juridike Falas. Kush përfiton më shumë nga kjo agjenci? Janë disa kritere për të përfituar Ndihmën Juridike Falas nga agjencioni dhe kriteri kryesor është kriteri financiar. Ndihmën Juridike Falas ipet për qytetarët të cilët nuk kanë mundësi me riqas sistemit mënyrë efikase, sistemit të drejtësisë mënyrë efikase dhe për të kriju mundësin që të jenë të barabart me qytetarët tjerë të cilët mund të qasën sistemit e drejtësisë edhe me mjetë vetanake. Dhe ato të parashijen kriteret të cilat mund të inumrojmë njësa për tyre, të cilat ata që marrin social, të papunët, pensionistët, studentët,
grupet e marginalizume, por edhe ata që janë në marrëdhënie pune, por të ardhat e tyre janë më të vogla se të ardhat mesatare në Kosovë, edhe ata e gëzojnë të drejtën për të qasër sistemi të drejtësisë për mesndime juridike falas që ofron agjencioni për ndihmë individuale. A mendoni se janë të informuar mjaftueshëm shtetarët për këtë lloj ndihme që jep agjencia juaj? Jo, mendoj se nuk janë të informuar mjaftueshëm dhe është një sfidë e cila na përcjell vazhdimisht. Ne bëjmë përpjekje që të informojmë qytetarët në forma të ndryshme, realisht në permanente, se ku provojmë me shpërnda disa fletushka të cilët ne i kemi të paraqitur aktivitetet që ne i ofrojmë, mandej kohë pas kohë disa herë kemi pasur disa spote televizive, mandej kemi kontakte me institucionet të ndryshme në cilat bashkëpunojmë, organizojmë po të për çdo vit javën e ndihmës juridike falas dhe provojmë me informu qytetarët, sepse dalim në për komunat të ndryshme kryesisht në ato ku i kemi zyrët tona. Mandej vitin e kaluar kemi pas disa aktivitete me fakultetet juridike të universitetet publike, planifikojmë edhe të atyre private dhe ato provojmë me promovu dhe me informu qytetarët për ekzistimin e këtij institucioni dhe për të drejtën që ata duhet ta shfrytëzojnë, por akoma duhet bërë më shumë sepse nuk është arritur më tutje. Cilat janë kërkesat e qytetarëve më të shpeshta që i drejtohen agjencisë për ndihmë juridike falas? Janë prej më të ndryshmeve. Realisht ne me ligj jemi të obliguar dhe kemi drejt me e dhonë ndihmë juridike falas në të gjitha lëmit, në katër lëmit kryesore, do të penale, civile, administrative dhe kundërvajtje. Por në penale, për mungesë të buxhetit dhe për këtë pjesë Këshilli Gjyqësor ka buxhet dhe ofron ndihmë sipas detyrës zyrtare, ne ofrojmë vetëm në fazën prej Këshillës Juridike deri te momenti për përfaqësim gjykata. Për momentin për përfaqësim gjykata ne i udhëzojmë të Këshillit Gjyqësor sepse ne nuk e posëtojmë këtë buxhet. Kurse për çështjet civile, administrative dhe kundërvajtëse, dhomë ndihmën juridike falas në të gjitha fazat, deri edhe në përfaqësim në gjykata. Përfaqësimi në gjykata bëhet përmes avokatëve, sepse ne kemi marrëveshje mirë kuptimi me odën avokatëve dhe në momentin kur shtrohet nevoja që qytetarit duhet të ndjek proceset edhe nëpër gjykata, atëherë angazhohet avokati. Kurse pjesën tjetër e kryejnë zyrtarët tonë, hartimi i shkresave, mbështetja tjetër teknike dhe gjithçka tjetër deri në atë fazë të rastit. Me cilat agjenci keni më shumë bashkëpunim dhe që... Ne kemi bashkëpunim bukur të gjerë me institucionet të ndryshme. Kemi, ta zom, që përmenë me Odën e Avokatëve të Kosovës, me Zyrën për mbrojtje të viktimëve të dhunës në familje, me entet për çështje sociale dhe me OJQ të cilat ofrojnë ose kanë voluntari të ngjashme, dhe me institucione tjera dhe realisht me institucionin e avokatit popullit referohen rastet të njëra tjetra në varësisht prej çfarë lëmije dhe për çfarë natyre të kërkesës janë. A keni arritur në tërë Kosovën të keni nga një zyre për ndihmë juridike falas në gjitha komunat të shfjallat? Jo, nuk kemi arritur dhe realisht ligji parashes se ofrimi ndihmës juridike falas bëhet përmes zyrave rajonale, zyrave mobile. Dhe realisht, zyra rajonale janë këto në 7 regionet e Kosovës, 7 regionet administrative të Kosovës, dhe këto kemi arritur që të stabilizojmë, por nuk kemi arritur që kryojmë zyra mobile. Të tëtë zyra për të pasur mundësi me i dërgu në se cilën komunë dhe synimi ju në është që në çdo komunë ta kemi të spaku një zyrtar, edhe për ta përmbushur këtë obligim ligjor, por edhe për t'ju ofruar qytetarët më afër për arsye se vërtet organizimi vetëm në zyra rajonale, konsiderojmë se kam betë largë derës se gjdo qytetare dhe mundësia për të qasër është me vështirë dhe të regojnë edhe statistikat se në një kohë kur kemi pas edhe disa zyre të financuara me një projekt jo ndypis, të tëtë numri i përfituzme ka qenë rrëth 40% maj madhë dhe me mbyllën e atyre zyre të tëtë kemi një numër të
konstante përfituese për arsye se vërtet shihet se është problem distanca për të qasur. Cilat projekte i keni realizuar dhe cilat janë synimet tuaja në të ardhmen që të keni projekte tjera qoftë tuaj qoftë me bashkëpunim? Po, realisht ne kemi mënyrë të vazhdueshme këto, do të thotë synim kryesor është kjo që e tham, do të thotë me shumë me ushtri, shtrirja në të gjitha zyrat, për me zyra mobile ose të një zyrtari të përhershëm. Këtë ende se kemi arritur, për arsye se ka një koste buxhetore dhe ende nuk kemi pas përkraje nga asocionet për këtë pjesë. Ne kemi një klinik mobile, do të thotë një automjet i përshtatshëm për të ofruar ndihmën e digjitalas për me zyrtarë me cilin lëvizim në për komunat të ndryshme dhe atë shpeshherë e kemi aktiv, shpeshherë kur kemi mungesë bugjeti është pasiv. Kësaj radhe shpesojmë se shumë shpet do të aktivizojmë dhe me të do dalim në për komunat e cilat nuk kemi zyrat statike. Shumë herë e këtë mungesën e bugjetit, pse ndodhë kjo, a nuk do të që shteti ka obligim këtë agjenci të apërprovë barabarsisht me agjenci tjera që kanë bugjet kogjetar? Se di, ndoshta s'kemi mujtë me arritë mjaftushëm me i bindë që duhet për krahët edhe për zyra tjera dhe sikur më ndohet që është organizimi regional dhe qytetarët kanë të drejtë dhe mund bëllohen. Dhe është të vërtet qytetarët kanë drejtë mu i qasë, por mundësime e kanë të vogël dhe këto është problemi. Ne shpesojmë se do të hasin e mirë kuptim edhe në këtë pjesë të projektit tonë. A kemi për të shtu diçka për fund sa interviste? Ne vetëm ju falenderojmë edhe juve për bashkëpunimin dhe ju dëshirojmë suksesën punën ju. Faleminderit për kohën që ndodh, ne të dëshirojmë të arriturat në këtë tjeshme në këtë institucion që ju drejtoni. Faleminderit.